رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله انحارب الإسلام حنك عاما يلحق دين الجاهلين السفاهة من دم حب المصطفى واحترامه ومن الشرف والدين تكرم لحاها الله يجعل حسركم والندامة تهتز بالزلزال. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله استندرشم آيتنا باني تتلاسم بار چندريمين مسلمانين داي فيستس تفيتي تري përse Allah e stëndërshëm në boni që të flasna për qëndrimin e muslimanit ndaj festimit të natës së vitit të ri, shkaku ose pëjina të i pa e muslimant, rrugve tona, qërshijave tona, objekteve tona, po pregaditën muslimant me festu për një fest të krishtarve. Kur të kalësh para lokaleve të muslimanve, i kanë shlue dritat e tyre para lokaleve. Kur të kalësh para lokaleve të muslimanve, i shes se i ka qitë reklamat e bredhave të ty, prej të vogël e të rimaj madhi. Kur ndalësh dhe shikojsh, i shikon dritat dhe ato topat të cilët marën dhe e zbukurojnë bredhin dhe ato telat të loj lojshme. Kanë dalë dhe pomburat se po ban biznes. Ai tjetri merr dhe e ndrejt bredhin në dritaren e vet prej dritës. Ai tjetri shkon dhe e merr lokalit të vet dhe e zbukuron në formë të fjollave të borës. Rujna Zot, për çka je të festu vllavi jam? Pregaditesh të festojsh një fest të krishtarëve? Kjo fest e cila ka të bëjë në çështjen e besimit me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kjo fest është e cila ta prish një kusht prej kushteve të fjalës të shahadetit. Dhe të kjo na boni njeve që të flasim rrëth kësaj teme. Në lokalet e muslimanve, po shiten pjesët apo mjetët të cilët festohet nata e vitit ri. Kjo është musibet i madh. Kjo është që ta prish imanin tënd. Për këtë Allah e stëndërshëm, ne e pam të arsyshme që obligimin ton ta qëmë në vend atë që në ka obligu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah në ka obligu me urdhru në të mirë dhe me ndalë prej të keqës, me urdhru në të mirë me të mirë e me ndalë prej të keqës pa të keqë. Këtë që e bëjmë të flasë na është vëllës të ndërshëm që t'ja jekna ta mësojmë atë që nuk e din dispozitën e festimit të natës së vitit të ri. T'ja përkujtojmë ati i cili e ka haru që e ka haram ta feston vitin e ri, që ndoshtë ai të kujtohet dhe të largohet prej kësaj vepre të keqe. Është e çuditshme çish një musliman pregaditet me festu këtë natë. A kjo natë është e cila ka të boje me
çështjen e besimit të krishtarëve. Këtë natë e festojnë krishtarët se e konsiderojnë si natë të madhe, si lindjen e Isa alayhisalatu wassalam. Muslimant ju bashkangjiten atyre në fest. Kujt i bashkangjites? Ju bashkangjitesh atyre që thonë që Allah ka fëmi, ati e lezon për çdo dit, kul hu Allahu ahad. Për çdo dit, thua Allah është një. Ati pregaditesh ta festojsh atë natë, të cila të thonë që Allahu ka djalë. Ti pregaditesh ta festojsh këtë natë, ku ato ta akuzojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Ati në gjdo namaz thua, ihdina sirat al mustaqim, në uzanë rrugën e drejt. Ti pregaditesh për me festu këtë natë, që toka dhe qëlli ka ndesh me pëlsit, kur ka ndëgju se krishtërt i ka thonë që Allahu ka fëmi. Ati thua në surën el Fatiha në gjdo namaz, o Zot, mos na bën prej atyre që je hidhru me ato, me jahudit e prej atyre të humbrive me krishtar. Çdo namaz e ti pregaditesh dhe blen bredh. Pregaditen mësus, një kritik për mësus dhe mësuseve, ne i pregaditin dhe i adaptojnë fëmin ton që ishtë të regullojnë një bredh prej tash fëmive në qerë dhe në fëshnjore. Si cilës fëmi i jep një obligim për me zbukuru bredhin, për ju drejtojnë prej këti vendit, e inshallah ju mbrim mësusve dhe mësusëve këtë fjalë, letë kënë frikë Allah subhanahu wa ta'ala, se gjithë fëmin kena në shkollë, hala nuk në kanë ardhë fëmin të shpia tona, me në thonë që mësusja në ka gëzue për bajram, kurban bajram apo fitër bajram. Kurse këto ditë, në këthejnë fëmin tonë në shtëpia tona, po ankohën se mësusja dhe mësusi, po i japën fëmive tonë të vëzatojnë bredhin, po i japën fëmive tonë të vëzatojnë babadimrin, po i japën a i angazhojnë fëmin të besimtarve të muslimanve, ta zbukurojnë bredhin. Pashallahum, këto nuk janë prej siptamave të dinit Allah subhanahu wa ta'ala. Përse nuk na i gëzojnë fëmin të tonë në ditët e bajramit? Pse nuk na i gëzojnë fëmin të tonë në ditët e Ramazanit? Që shpëmjeni këtë guzim dhe po i lip një para fëmive ton me të bu para e me egzun ditën e vitit të ri. Letë kënë frikë Allah subhanu wa ta'ala. Se fëmin ton ja u kimilan amanet në bankat e shkollave, që ne sakrifikojmë të lirë dhe të shtrejtën për fëmin ton. Ta kam lonë fëmin amanet gjashor, mos jam so feset e krishtarve fëmive ton. Letë kënë frikë Allah subhanu wa ta'ala. Për këtë Allah së të ndërshëm, kjo është fest e krishtarve. Fest Allah së të ndërshëm, që ta kanë akuzuar pejgamberin Allahut, Isën alayhi salatu wassalam. Qish guxon musliman me marrë me festu këto festa? A pejgamberi sallallahu alayhi wassalam i ka thonë ja Abu Bakr, çdo popull i kanë festat e veta, kurse festa jonë është bajrami jonë. Fitër bajrami dhe kurban bajrami, ja Bakr, ja Abu Bakr, kjo është festa jonë. Ato nuk janë tonat. Se festa të vlezë të ndërshëm janë të dukshme që dalohën popujt. Me bajram, dalohën musliman. Me festimin e vitit të ri, ato janë që e bëjnë krishtert, e jo musliman, e tjert, e qifut, e kështu marad. Për këtë Allah së të ndërshëm, në të mundona në to dakikat e shkurta, që t'i bina dysa argumenta se pse është haram festimi i vitit të ri. E para është haram lavjem se është fest e rrenshme. Nuk ka të bojmë në realitet. Ti paramendo lavjem, cëllë bredhin e marë, edhe për fatë keqë që unë burat pleqë, për fatë keqë në përkatune, se këtu në qytet ju i bleni plastikës në madhe në Kina. A që ka neje në për ato katundet, misë të kile mërë kopacin në cëllë buri plak, shkujen në malë, ta gjojnë në i bref, ha? E ta shkullje, e ta bere të shpija, e ja jetë mësusës,
fëmijës që ashe mësusës, apo mësusit të shku Allah. Allah i turpë. Wallahi turpë ashtë. A bredhi, që këtë bredhë që për shifni, këtë rrugëve, kamas. Pita shmin për kalëzën që e ka prunë susja një bredhë të shkolla, në ka thonë me prunë diçka, ta zbukurajnë kërë. Këtë bredhë, bredhi është i përdorët firaunat, edhe kinezët e kanë përdorë, Allah së të ndashtë. Dhe kanë përdorë mushrikat, para se me hinë krishterizëm evropiant, e kanë përdorë si simbol i përhershëm është bredhi. Tëri sa natën e viti 3, e mbojnë bredhin, e dini pse. Ato e dina, më muslimat përfat, e ka poat stojonin, petkon e në këtë dika, atë dhe mullen e kita bere një bredh. Para mendo, ato e mbojnë vitin e ri bredhin, simbol që atë natë, shejtan të i përzën pishpoje bredhi. Natën e viti 3, më s'ket shejtan. Ti e ke pat, edhe nga reti, që ka dhëmë bëjnë Ameri, ale i sratë o sramë, dhe ti pasojni hap pas hapi, plom pas plome, me tentu të hinë birën e hardhucit, e në ju me zonë pas ati me hinë. Ka thënë, ja Rasullullah, e jahudit dhe krishterë, pëse ka thënë, ka dikush tjetër? Ato banë një budalaki, mulli musliman bënë, zma të zotit se ato. Normal, nësë flasë për musliman të cilë të kanë kuptu, dinin Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe të kështë festë e rrejshme, Allah subhanahu wa ta'ala, thëtë në Kur'an, وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ زُور وَإِذَا مَرُّ بِلَغْوِ مَرُّ كِرَامَ رَبْتَ اللَّهُ besimtar të drejt ato janë të cilët nuk dëshmojnë të rejnësham nuk dëshmojnë të rejnësham thot dhe kur kalojnë ka e keqja ato kalojnë dhe tentojnë dhe erujnë karakterin e tyre. Qëfar fjeste, mi pëjtë kishtë krishtart, ato nuk janë pajtim për lindjën e Isa alejhissalatu wassalam. Ti përshkon vlavijan ta festojës fjestën e tyre. A kurse sahabët dhe tabiin kanë thonë Ibn Abasi, Said bin Gjubairi, Dahaki, Mujahidi, Ibn Sirini, ka thonë që nuk dëshmojnë të rejshëm, janë fjestat e krishtarve. Janë fjestat e krishtarve. Të e mburra të mëlloj që e kanë thonë këtë komend. E që është të nëtonë që të festoj shket? Argumenti parë është ki që Allah subhanu wa ta'la. Rëbët Allah të janë atë cilë nuk dëshmojnë të rejnëshëm. E dhëtë këto janë festat e krishterve. Dë, për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, kur ka artë në Medine, jau ka azgjesue festat e gjahiljetit. Kur ka artë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam në Medine, i ka gjithë fëmijët ato të lujtë dy ditë. Thotë e njësi, radhiallahu anhu, që të rësmetohem këtë hadith, thotë se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kur erdhi Medine, i kishin dy ditë të çka lujshin në ato ditë në gjahiljet. Tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Allahu i madhruar, ka të abdelekum bi ima, ja ka ndru këtë dy ditë me dy ditë tjera, cilët të të fitër bajramin dhe kurban bajramin. Me këto dy ditët, ja ka ndru, i lini ato festat e gjahiljetit, dhe i bojnë një festat të kujt të muslimanve fitër bajramit dhe kurban bajramit. Argumenti tre që nuk lejohet, një njeri ka vedos me prej një kurban, më një vend. E kanë vetë për nga merin alej salatu wa salam. Ka thënë ta prej atje, ka thënë a ka pas në idhuj, në i put që është adhuru atje? Ka thënë jo, pasi s'ka pas put që është adhuru atje, thejarre. Dhe dhe të kishka pas put që është adhuru? Jo, pse mësë më përngajt atyre. Në largue, argumenti 4 që nuk lejohet të festohet të lesë të ndërshëm, është se festimi i festave të krishtarve, signal, apo simbol që ti i donë ato. Kanë e donë? A te pasonë? Se nuk ka mundësi ti ta pasoj diçka që se donë. A kini pas mundësi një njeri për shembull që se ka hangër hudrat me shtime hangër hudra? Ha? A mujni me shtime një njeri që sa spetë zgjekës, thoje spetë zgjekës? Ty mush me shtime zorë, a më nëjë se donë. A më në knatësien dhe një sendit, ty shtin vetë. Allah subhanu wa ta'la thot, ja ju e ledhina amanu, la të të khidhul jahudo anë nasara aulia, ojë të cili kini besu Allah subhanu wa ta'la, mos i mirë një jahudit, dhe krishterët për miqë. Në më zgudzon ti mi marë për miqë.
ato po të akuzojnë Allahun subhanahu wa taala, ato po të akuzojnë pejgamberin e Allahut, ato po i qesën iftira Allahut subhanahu wa taala, ti po merr brezin, po i merr ato topat, po i merr fëmijëve, po i merr gjithë, edhe hajti më vosi ta. Jo, s'lejohet. Se Allah subhanahu wa taala thotë, nëse i mirni përmiç, thotë atëherë në ju jeni sikur ato. Rujna Zot. Këdal do thot prej dinit Allahut subhanahu wa taala. Për këtë Allah është të ndërshëm, fjesta, festimi i vitit të ri, apo kremtimi i vitit të ri, është simbol që ti i simpatizon ata, apo ti thua ato drejtë kanë, për këta simpatizoj une, për këta festoj, se me pas keqën se festoj. Pens, argumenti pens që nuk lejohet të festojsh vitin e ri, është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në një hadith, men të shëbëhe bi kaumin fa hua minhum, kushti për nga të një poplit e është për e tyre. Subhanallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam paramendoi në Allahun. E ka pa një sahabi, ka pas do pjetka të portokallta. Pejgamberi alaihi salatu wasallam i ka thonë, këto janë prej teshave që i mban qafirat, nxeri. Nuk lejohet mi vesh. Se ka ditë ki sahabi. Më një rivajet tjetër ka thonë, djegi. Nuk lejohet, më pelkat me ju përngajt atyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, shtojni mjekat, shkurtojni mustaqet. Ka thonë, mos me ju përngajt jo muslimanve, se jo musliman të ju rritin mustaqet, të ju bënë dhoja, ha? Hasrat me pi nëj dhalt, nëj kasa, këtën si një mustaqet të të mrejnda, edhe, am pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, shkurtojni mustaqet, edhe, lëshoni mjekrat. Më pa mjet ka urdhru pejgamberi sallallahu, mos me ju përngajt, mos las. Kjo është besim. Kjo ka të bëjë me besim. Në pamje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ta ka ndalu. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allah është ndarshëm, na ka mësuar neve edhe në dytën e Ashurës Muharram, pse mbojnë anë 9 dhe 10 Muharram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka shkuar në Medinë ka gjetë ditë të bajt Ramazan ditën e 10 të muajit Muharram, apo? Edhe ka thonë, pse mbojnë, ka thonë, kjo ditë e madhë që ka shpëtua Allahu, Musën dhe Ben Israel. Po, ka thonë, është ma merituar të ne, është ma jafër të ne Musën, sa jo? Ne merituar ma shumë, dhe agjerojnë. Ka thonë, ja rësla, pa edhe qifutët edhe krishtet agjerojnë këtë ditë. Thot, vitin ardhën dhe agjerojmë 9 dhe 10. Pse, mos më përnga atyre. Qishti jalis pregaditesh, rujna zot, edhe ta festojsh vitin e ri. Gjosh, për argumenti që është vëllazë të ndërshëm, pajtim i gjmaka, i sahabeve dhe të biinve, që është haram të festohet viti i ri i jo muslimanve. Edhe krejt festat të tjera. Haram, pajtimi 14 dhe pasuesve të 14 kanë dalu kaj pajtim që nuk lejohet të festohet që shtojnë vit i ri vëllazë të ndërshëm. Po mirë, a lejohet me u bashkangjit në dysa qësë për e festojnë? A lejohet me u bashkangjit në festën e tyra, për shembol, me shku në ato vendet ku festojnë? Për shembol dhe kanë marrë një lokal, një restorant, apo një shpi, që apër me qiraja, apo më një vend tjetër, apo në kafe këshu me rath, a lejohet, nuk i lejohet bashkangjitet asë në vendet ku ato festojnë. Një, nuk lejohet me ja urue festat krishterve. Nesër të jenë punë, dhe shkëtë do, edhe, o be, thot hoq, pa i kur vajnë bajrami ma për hajrëve, bajrami në qishmës mi thonë une, për hajrëve i ligdeni. Ha? Në ka bi desreqat, shithojnë, ha? Spedi une. Haj, për hajrë ja banë, rujna zotë, nuk lejohet. Edhe pse e 24 orë me to, nuk guxon ti me ja përhajt, se përhajrja do të ti ja ke pranu fejen aty. E pranon që ajta akuzon Allahun tant, edhe ti e pranon atë. Tre, nuk lejot ndrimi i dhuratave. Ja blenë në isem, një unë i dhëmë kujqon, ba i pa i këto rakijet në rëmoti, to ja, ta pja që gjërmoni, to të shefi. Se dhe gjithë mi që u që tërsen. Ha? Për e mërë shishën për e dreton, me ja dhurue. Shkëmbimi, ndrimi i dhuratave nuk lejohet. Katër, blerja e teshave të reja për veti apo për fëmin tuj, për vitin e ri, nuk lejohet.
ndreqja tortave dhe tatlinjave për natën e vitit ri dhe blerja portakallave dhe bananave e nuk lejohet. Po ashtu, nuk lejohet të vlesë gjasht, nuk lejohet të shiten mjetet të cilët bahen pregaditën për natën e vitit ri. Pa marë parasysh vërdo mjetike. Kretë qëto, qka i shifni, qka shesë mbredha, e topa, e lule, e drita për natën e vitit ri, kretë e kanë haram pasurin. Sy lejohet. E së di unë në fund që të dole barazi që ka fituaj, nuk e di unë. Së di. Ato e din ma mirë, hesapin më rëmë të nërë. Ska mundësi ti me ketë i shpadh luft Allah subhanahu wa ta'ala. Me ketë ti e shpërndan kofrin dhe mos besimit. Shtar nuk lejohet mi vesh fmit me ato teshat e babadimrit. E thonë babadimrit e ti dreqit. Me ato teshat e kuqe me bardh. Nuk lejohet me blej fmijës tesha edhe me ja vesh me përngajt ato. Pse? Këto i cjeka vetëm në pika të shkurta që se bep kohës. Por kam i prunë e shtë është fjallë e selevve, sahabve, par tonë, sepse e ka ndalu. Omer, radiallahu anhu, Omer bin Khattabi, thot, mos hini të krishtert në ditët e festave të tyre. Omer bin Khattabi, thot, mos hini në festat e krishterve në ditët e tyre. Pse? Se zbret hidhrimi Allah, subhanahu wa ta'ala, të kaplon edhe ti. Nuk guxon të marrësh pjesë në vendet ku festohet nata e vitit të ri. Ja. Thot Ibn al-Habib el-Maliki, është vet Ibn Kasimi, qka është puna me hip në anijet e atyre ku hipin për me festu vitin e ri? Nuk e ka preferu. Për shemë dhe që këtë aftopuzin, e kanë bo papare që ne kanë pru këto kinest. Ha? E ne ka thonë dhe aftopuza, për ja qënë fmive të Macedoni, papare dhurat. Pse o mushrika, se da mushrika, e, si tjena ofër fmive të Macedonis me zemra nga të. Tja mështjelin fmive kristerizmin, tja mështjelin kofrin dhe shirkun, kush ne kam pru këta, ne kam pru kines cilët janë majmuna dhe besën gurin, apo e besën budën. Dhe në kjo që me lakmu fmin të pasurit e tyre, të mjetet e tyre, dhe nuk lejohet, përshemë se një aftopust, sa ndo e papare, anë shkush do me shkue në kontinental, apo shembol, apo ku do festojnë ata, edhe ti, krejt e di, ajde, unë du me shku një në bitë pazar, dhe diçkat, ti i pinë aftu, hik pre ati, mos hip mjetin e tyre, ku ato dretohen, me idhru Allah, subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, ma fështirë që e kanë vështërsue, me sehepi Hanefi, apo me sehepi jonë, ngojni që ka thonë në për librat e Hanefive, në që ka thonë në për librat e Hanefive, jo dalën televizor ku ja kondët, Shamir në mesepin Hanefina, ku ja konë. Ngojni që ka thonë mesepin Hanefi. Në librat e pasuësve të Ebu Hanifes, thot, kush ja dhuron në ditën e festave të krishterve, një bostan, në shenjë që e madhron atë ditën, thot a i ka bo kufër, ka dolë prej feje. Kurse, Ebu Hafs el Kebir el Hanefi, prej Hanefive ka kon, ki, ka dhonë një kokvoje, nëse ja dhuron krishterit duke e konsideru ditën e Velikdenit, apo ditën e punë të madhe, se kanë këtu e natë madhe, si kur ne që i kina natë të mdoja. Ja dhuron një kokvoje, thot, a i ka dalë prej dinit Allah, subhanahu wa ta'ala. Këto janë prej pasuazve të medhebit Hanefi që i kanë thonë, e kanë më fortë. Po ashtë të olesë të ndërshëm, prej me dhebit Hanefi, ka thonë nëse blenë dhe shtonë atë natë darkën e suakat e pilitonkat e kikirikat e leblebijat e lejthijat, atë natë e di pak se pak natë krishterve, që natë e modhe. E, ja shtonë, thotë dhe nuk bënë taube prej kësaj, ka dolë prej dinit Allah, subhanu wa ta'la. Këtu janë mendimet e pasuesve të me dhebit Hanefi. Këto janë në për libra, të mendime janë në për librat e medhebit Hanefi. Kush nuk i din, në të kretë librat e Hanefive dhe i gjojnë. Si ti kënë. Në të kthejhen, në të i lidzojnë dhe t'i gjojnë këto që ka thënë. Kurse Sheikh Islamin Bëjntemi e thëtë, nuk i lejot një muslimonit mi u përngajt jo muslimanve.
Në vend që ati, ato festat e tyre, as në ushqim, as në veshje, as në lamje, as me kal zarmin dhe me kal drita që në ta vitit ri, apo me ndresh, apo me ndresh në i tort, në i sand, apo në i adhurim, ruin a zat, pashtu nuk lejot me bodar, nuk lejot me ishit atyre diçka, nëse vjen një një përshemol, edhe ti e di që për vitin e ri, dhe i gjien sa, dhe i pregati, mos i shita ti, mos i jepa ti, se ti i ndiman për mkeqe, as mos mi lon fmit, mi i vequat nat fmit, me lojna të veçanta, apo me diçka të veçanta. Jo, e sa ndë vitin e ri, dhe më lidhë në gjethnatën, ka filma, ka muzinka, ka qamjeta, ha? Nuk lejohet. Është haram, zgudzon, se ty e përnget atyre. Thot Ibn Habibi, Rahimullah, nuk i lejohet muslimanit mi ushit krishterve, për e mëndojnë. As një sen që është një interesin e fjesët të tyre, as mish, as pen, as tesha, as mi adhan kafshën, apo mi adhan kerin me qira, në as një sen të hiq, zgudzon të i të marrish pjesë në to. Aje, a vë nëve, a gji kerin se sa ndë dëshkëm vitin e ribe, jenë mledhë këtë shua këtë, edi, dhe munduan atë ra, edi, ta bëj një kruk, edi, ke qkojnë me kjera, të qkojnë me naj kjerë të mirë, edi, me naj BMW, me naj Jeep, me naj Santa, ta kuptan, ta i qëkshir, a, bese tri, në ne kina kontri, a, i dhe shko vëzita, këta. Jo, haram, nuk gudzon me i dhonë, s'lejot me i dhonë kjerin tanë, nuk lejot ti të marisht të qojsh atje, nuk lejot ti apish pare të apagush taksin, nuk lejot as një sen. Pse? Thotim në hapi përshkak se kjo është që ti nëse e bon ketë, ju shetë atyre, e japë, ja u lecon, thot ti dëmek, ja ma dhronë atë ditë, ja zënë dëmek si një sen, a këtonë si një sen, me thonë fëmija, a për mi jepë dikush, a mi jepë e një 50 euro ti shki, që këto ti gjuj që ati në kanalizim dhe jesu, zë ti panë shlumen. Pse e se ti e qmonë parën? Si a jepë? Pse se e qmonë? Për ketë, thot nuk lejo, tëri sa thot Ibn Habib Rahimullah, zë ti thot ju ndimon kufrin e tyre. Thot dhe e kanë për obligim sultana që t'i ndalin muslimant për i kësaj. Sultana dhe të mudheci. Po ki Ibn Habibi, Rahimullah, ka thonë për ato në të zeman. Edhe thot, vohu e kol Malik dhe kjo fjala e Imam Malikut, thot dhe nuk e di që ka khilaf që kanë polemizue uleman dërme zvetin në ket pik. Ska dhe thot, të polemizue. Thot dhe sultana dhe t'i ndalojnë. Ibn Habibi, Rahimullah, ki ka thonë për sultana të asë një zamanit. Po me artë mi pashta sultanat e këti zemanit, ti ndreqin qeverit, e ti regullojn, e ti ndreqin komunat, kush për i ndreqin? Stojoni dhe për, jo valoj, Hasani e Mustafa, Bekimi e Blerimi, e kujt dikusha e Abdullah e Muhammedi, këtë himnat muslimanve? Kur ti shoqë gjumon dhe njëherë, akutan dhe njëherë, rralë, para votimeve. E ti shofsh ati, kur ti këshirëshit e i kanë dretu ato bredhat, i kanë regulluhe me qindra mija euro rrugve, a? Kini po dritat ta, s'kanë konë shto dritat. Andasha më gabimi kanë po. S'kanë konë, i prishën në përse kokë amortizierat e kjerave, si u shkon mendja, një grobë me mbush me asfalt. Njëri ndresh një shpiqë ati me beton, i dhe përndo, një kolicë beton, marë se u prishën këtë kjerat. Si u kujtojt, a kuptan, një katran me gjujtë që ati, vë vlazën. A kanë ditë bandera ti drejnë ato dritat e lullave, pse? Sa ti shkën 10.000 euro, tak një 0, 100.000 euro. Të shkëra ma fakturën a që ta i të bredhave, sa o bredhi 50.000 lartë, shkëra e ta 100.000 lartë, unë e vaj marë mëse në bazarë këto 50 qera. A këtoan, se si kujtos, si intereson ati, nuk i intereson o burra. Sultanat e këtoj zemani, rrujnë a zatë. Këshin marë me një vend të avejnë atë bredhi malikupterë, se shumë i mas tirzu me bredhi malikupterë, me krejt këshin dhe qafën. Krejt, qëto sultana, rrinja zotë, këto të aprishin mardinin, vallaj të aprishin, në Algjirë po flasë, s'po falë për të krishterë, në Evropë, në Algjirë, 5.000 femra kanë marë për me bo zina natën e vititrimi një vetë. Se që kanë mjaftu që kanë pas lavirët, kanë pru halo prej Evropës lindore, edhe prej vendeve tjera për me bo zina. Me pas të mjaftu shme hotelat, 2.900 dolarë, na, ta atë na. E udhu billa, Allah në arrujt. Në Katar, 1994, ndeshje njerëzi që kanë pi alkohol në atë në vitit ri. Së përflasi për në gjithë që 500 shishe
alkohol për atnat i kanë zonë, për drogën që i kanë zonë, për lavirët që i kanë zonë. Së përflasi për amoralitetit dhe zinoje që ka bët nga për hotele, e dhe atnat nga për parke, nga për rruke, nga për si dresh një këthejnë të shpijat, se di baba kë e ka qikën. Lezë të ndërshëm, tënë mos i betet, së interesan kërkuj për qeveritarve, që në thojza që në musliman, nuk intereson kërkuj për derti në muslimanve. Intereson vendi vet, karike vet, posti vet. A kur se Ibn Habibi thot rahimullah, sultanat du të ndalin ke. Omer radiallahu anhu, Allah së të ndërshëm, kur janë kanë krishter nën qeverin islame, ja u ka ndalu Omer radiallahu anhu që t'i festojnë festat e tyre në vendet e muslimanve. Ska, zguzon me festu festat e juve. Kërsa Abdullah bin Amr, thot, një njeri cili feston festet e krishterve, në i ruzin e tyre, në i ruzin të të fillimi vitit Gregorian, dhe do në të Persian, dhe i pason ato dhe e dreton të rinjallot me to dytën e kiametit. Rinjallot me to dytën e kiametit. Dhe nuk guxon ti, ti bësh këto. Por këto jenë kanë sahabët që i kanë dalë, kurse sot, për kundra zi, këto i organizojnë mi festu këto festat. Të rysa dalën, streqen në Vilikden, kur s'kina ndalë me dhonë për hajrë muslimanve ju kovë Fitr Bajrami, për hajrë muslimanve ju kovë Ramazani, inshallah mahdhurim të Allah, subhanahu wa ta'ala, kur s'kina nije, s'kina po në i plakat, shkënina, ka rrugës me nebo, për hajrë Ramazani, a streqen në Vogodina me drita plot dhe t'i kina, dhe t'i nini, s'ka nevoj me ju tregun, dhe i nini vetë, ku janë Allah së të ndëshëm, ku me t'imani dhe islami, thët dhe hebiju, rahimullah, thët nëse krishtart kanë fest, edhe jahudit kanë fest, edhe është festa e tyre veçantë, nuk i bashkangjitet muslimani atyre në festat e tyre. Krishterve dhe jahudive, ashtu si nuk i bashkangjites në kiblen e tyre dhe në ligjin e tyre. A ke po musliman të falen ka kiblja krishterve? A keni po? Jo, pse? Hoqë mos, që anë aze njeve? Së nëze muslimana? A si me mendës agloma? E, thot, ashtu qish nuk thes, si kur që nuk thesh ka kiblja e krishterve, s'duhet të festosh as festat e krishterve. Ashtu si nuk e pranon ligjin e krishterve dhe jahudive, s'duhet të pranësh edhe festat e tyre. Kështu thot dhe hebiju rahimullah. Po ashtu thot Maliku rahimullah, nuk është preferume dhe nuk lejohet që njeriu të hipje në anijet e tyre, mjetet e tyre ku feston. Kurse Ibn Qayyim al-Jauzi rahimullah thot, se i përket me jauruë festën krishterve, është pajtim që është haram. E kje haram me jauruë. Kur shkojsh në punë, e kje haram me jauruë. A më do të hoqë bën kali baklave, për të qoj për baklave, se feja jote është e pastër e drejt, për Allah, subhanu vë tala. Të qoj baklave. Bani ti davet. A më njoj të të bëjë ti davet, e këtonë. To, sa im ka më kapo për hajtë bajramin, e në unë e që bëjë, në unë i thave, ja, shkovi, tha e kam për borç. Çfarë borxhi ki e tha? Kam koni ditën i shko, ma ka qit gruën, ka fol për dore, duhet me marr shtëpi, ja çes gruën të ti folit i dal hakit, se ma lip shpajrti në ditën e kiametit. O viran, o viran. Pe hec more, astaghfirullah. Hec më mësoj dinin Allah subhanahu wa taala. Do me marr të shtëpi, të ja çes gruën, ja çes për dore, të bëm barabar se po ja lip imanin ditën e kiametit. La hawla wala quwata illa billah. Musibat. Ibn Qayyim thotë kjo është pajtim. Thot dhe nuk lejohet mi thonë për hajrë të kohë festa, apo urime kryshlindjet, urime të pak ma butë që jesën nga për programat tona të jera, të alësati, e, qka ka që i pa ka? Ka, plot, do të qipnismo. A, nuk thonë kryshlindjet, të do të qëtë kryshlindje, të do të thonë urime festat. Pse? Që mos prekën musliman kryshlindjet së në musliman, kur një e për bajram së në e qesën urime bajrami, ato që i pagojnë për urimet, në ato urimet këtë me muzinkë. Që i paguin, a, në rëklam, ati i thot urimi ja uronë muslimanve festën e Bajramit apo të Ramazanit. Asa i përket, ato vetë me bo urime, po ja urojmë muslimanve festën e Bajramit apo të Ramazanit, s'ka kjo, s'ka shkë kumëti. Ati kryshlindjet veçaj, të uapi ju salakot ati, festat, urime festat. Dhe do që me ja ubo musliman, kur një sen, s'ka, as një sen. A kjo të bëhë, ka të bëhet me besimin Allah subhanu wa ta'ala. Ibn Qayyim i thot, vazhdan dhe thot, nëse shputon prej kufret, nuk e shputu prej haramit. Nëse, a, nëse, kjo nëse, pikpitje. Nëse, për shembull, thot nesër shefin punë, thot nesër të më vish punë, o, ka mundësi së në vi, po thot si më zvish, ka mundësi del pi punë. A, kur thot ka mundësi del pi punë,
Thotë, ka mundësim preashton ki për një me, i hipën trap, dollë kam preashton. E thotë, nëse shputon prej kufrit, prej haramit s'ke shputue. Me ja uru festën krishtrarve, thotë Ibn Kaimi, rahimullah, ashtu si me i thonë urime të kafë që i bjen sejsh dhe kryqit. Si mi i thonë, shumë mire kje që i adhuron kryqin që i be në sejshde kryqit. A i thave shumë mirë që i be kryqit në sejshde, a i thave urime në atë e vitet rritë miso janë. Barabarta janë. Për këtë Allah së të ndërshëm, nuk të lejohë ti që t'ja urojsh festat krishterve. Allah subhanahu wa ta'ala nuk ngush për ne o burra. Allah së ngush për ne. Allah subhanahu wa ta'ala neve do me nashpëtu prej zarët të gjenemi. Allah thëtë në Kur'an, in të këfuru, fa inna Allahe ghaniun ankum. Nëse ju bëni kufër, delini fejnë Allahut, e mohojni fejnë Allahut, Allah nuk ka nevoj për ju. Allah s'ka nevoj për ne. Ne kena nevoj për Allah subhanahu wa ta'ala. Ne kena nevoj për Allahun. Shpirta ton janë ndorën Allahut. Gjeneti dhe gjehnemi janë që Allah subhanahu wa ta'ala ka dënështi. Ne kena nevoj për gjenetin Allahut. Nëse ju bëni kufër, Allah s'ka nevoj për ju. Donë mu bo si që fotë si kërshat. Bonus Allah së ngusht. Qëti në gjehnem? Së problem? Së problem? Allah së ngusht. Allah thotë në Kur'an, el jome akmeltu lekum dinekum. Sët ja kam plëtslu fejen juve, u kri, qka pëdon prej festave të krishterve? Qka pëdon për natës e vitit ri? Qka pëdon ti? Allah thotë ta kam plëtslu dinin. Nuk e kje asë në Kur'an, asë në hadithet e pengamir, ale i sa që duhet të festojsh. Allah thotë në Kur'an, wa men jep të gigajri islamin dinan, falan ju këbële minu. Kush gërkon fej, jashtë dinit islam, nuk ja pranon Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe ditën e kiametit, a jenë shprejt humbërve. A dojna të jena prej fituesve? A dojna të jena prej atin të të Allah që shonë, hinin gjennetin Allah subhanahu wa ta'ala. Grupe, grupe, hini shionit mirat Allah subhanahu wa ta'ala. Qish kena qef? Për këtë vëllahi, le të kujtonë, se Allah subhanahu wa ta'ala, në ditën e kiametit, ose të qojnë fi dalalin vë suur, në humbje dhe në zjarët në gjahnemit, ose fi gjennati vë nëhar, ose në gjennet të Allahot dhe në lumejt të Allahot subhanu wa ta'ala. Nëse adhurim Allahon, lërgona për këtyre festave të rëzikshme, Allah subhanu wa ta'ala në ashtin gjennetin e ti dhe në e falë më katë dhe në jabë gjennet. A nëse vë Allah i rujnë e zatë, mundona me i pasue jo muslimant, në festat e tyre të se të akuzojnë Allahon tanë, që shtasë në spilin, gjdo herë të kullu Allahu ehad, a i thotë, ja, ja, që ish kullu Allahu ehad, Allahu ka gjallë, rujnë a zatë, Allahu ka evlatë, që ish, a i feston që atë fejest, a i që ashtu thotë natën e vitit ri, për këtë, nuk lejohet që ta festojsh këtë natë, dhe lusëm Allah subhanahu wa ta'ala, me tjenë se ka shumë uleman që kanë folë, rrëtë të sajtë qështjes, për lusëm Allah subhanahu wa ta'ala, që Allahu shëqërin islamet të largohi prej, kësaj feste. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah inshallah ai cili është pregadit për natën e vitit ri, nëse ka blej bereth, le të thotë tash ja Rab, pendohëm të ti. O Allah jam, vallaj se kam ditë që kjo është kufër dhe shirk. O Allah jam, nuk e kam ditë që ato të bëjnë padrejti dhe thonë që ti ke fëmi. O Zot jam, a ma fal mu se unë tash jap zor këtij bredhi pi tretit kat. O Zot jam, tash i shkuli të drita dhe ishtin zjarë. O Zot jam, mi falë më katët, se për një me pa mbo pa drejtësi. Gjuje gjdo sen që ke pregadit për natën e vitit ri. Bën tobe të Allah subhanahu wa ta'ala. Mos e hidro Allah subhanahu wa ta'ala. Se kur të hidrosh Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu të dënon që ti së të rëkmendje që dënon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah i zërë, për e kalëzaj, një person, një person, u ka dashuru me një vajzë, jenë taku në kërë. Thot, jo se këtu për në njohën. Thot, hajtë se të qëmë një vend që në në njëvë kërkush. Dhe marën kërën të shku, thot, kam me të qëmë një vend që e kërkush në shë, asë Allah së në shë. Sa hi në dhëmë, vjen me lëkullë motë, janë në shpirtë. Ti do të i kërcënush Allahot? Këna shë si duesh me haram. Rujnë a zatë vlazën. Për këtë të pëndohëm në të Allah subhanu wa ta'ala, të gjujmë gjdo sen që kush ka përgatit për këtë natë, le ta gjumë dhe le të bënë tobe të Allah subhanahu wa ta'ala dhe në veçuri mësuzve dhe mësuseve këshill prej thellësinë e zamrës, mos na i adaptoni fëmin ton në
festat e krishterve, mos janë bilë në zemrat e fëmijëve ton, trunin e fëmijëve ton, të cilët janë të pastër, sikur Loti, Bredhin, atë popin, Babadimrin, apo Nën Terezën, apo Kriqin, që ishin në për librat e shkollës fillore, e kështu më radhë, keni kujdes, mos jam soni fëmijëve tuan, se vallaj përgjithësi keni para Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ju shpërblet për sabrin dhe kohën që keni ndaj.